Përpjekjet e OBA-s duhet të vazhdojnë me qëllimin gjithmonë përmirësimin e koordinimit të gjitha institucioneve me pushtetin vendor në veçantë me vetë komunitetet e prekura për të arritur zgjidhjet më optimale sa më shpejt të mundur. I kishte thirrur një tubim në datën 8 dhjetor, të cilin për shkak të situatës së krijuar e anuluat. A do të ketë një datë tjetër presidenti i Republikës kur do të thras popullin në mbrojtje të kushtetutës? Presidenti mbron kushtetutën në çdo ditë, por tani është koha për të bërë çdo gjë që vendi të rikthehet në normalitet sa më shpejt, e këtë ndodhi kur gjithë banorët të rikthehen normalisht jetës tyre të paraqitjes së 6 nëntorit.